Asditën e mira, asfaltëndjerit, asfaltëndjerit, aslojmet e para, lojmet e dyta. Më të të më këshirë ka si... E, Milotin, e keni po djetë duke bo grimin për Halloween, po që i ka ndodhë sot është që s'po mundet me hikë këto vijat e syve. Marova, këtë, se... S'po mundet me hikë. Dyherë tush, apo? Gjus pacete paloma t'lakta. Dhe qërë në synin e majtë, tu ka hek ma shumë se ndjallin. Gjus pacete paloma t'lakta, me kremat ndryshme, s'pëdimu që asë këmë qitë në të asy. Dhe shpëdimu në i këshilë në internet. Poj, s'pëdimu të ashtë të këshilë. Ani, mirë, mirë, mërësht të ka të që vazhdojnë tash mërësht me të përqyjë dhe me vazhdo me ly. Tash për një qasë që hekin, në fena, po. Së përdi, a kënë speciale, a grimi, a këmë di që ka o kënë, që e para menon 24 orë u bunë. Që ka që i mbojnë të kënë, për shamu këtë këngëtari Boy Gjorgji, këngëtari The Cure, po edhe këtë klanit, a i qeli, a i Dancing with the Stars, Roberti. A, klanit Shqipëris? Po, bo, bëjmë, më bëjmë Robert, sështë. Mirë, atë pro, përshojmë storin. Po, shkojmë një storin e që ne përgatitë Roberti për Murat Bajraktari. Po, Murat Bajraktari është një, po të kujtohet video të cilin e kemi sjellë, një djalosh i vogël që i bënte qyftelis. Po. Edhe kemi gjetë atë personin, është sot baba Gjysh, është person ma i vjetër, ma në moshe, ka po vetën këtu në memoarë edhe në ka të regu që ajo është pjesë e asoj vedës të cilin e ka realizu kjo Danezja në vitet e 50-a, fundi viteve 50-a, edhe jemi shku atje, kemi shti edhe njëherë kasetën edhe kemi shiku edhe njëherë dokumentarin ku ajo është shfaqë në atë ku edhe përbëse që emocionet kanë qenë të mloja kure ka po vetën edhe njëherë. Në qiftelia jo? Mas... Në sharkia, që ka qenë ajo? Vitin 2002 ka ro qiftelis fundëve, edhe mas vitit 2012 nuk i ka ra qiftelis ma, edhe tash e boni për neve, i ra dhe një hajtë qiftelis, u mundoj kemi për cel vetën, në anën tjetër, po për ma shumë e kemi një story. A, dhe një story shumë të mirë, ta shumëm. Me një VHS në dorë, kemi ma rrugë për në Drenas, për gjetur dikë që shfaqej në një dokumentar e që pak kush e ka parë. Kthehemi në vitin 1959, në dokumentarin e mbledhësës të folklorit danezën Birthe Traerup, që kishte vizituar rapsodës shqiptar nga Kosova dhe Macedonia. Asgjë digitale, e gjitha në një kaset që datën nga kjo ko, më shumë se 50 vite më parë. Në këtë dokumentar, rolin kryesor e kishin dy njerës legjendë të muzikës dhe folklorit shqiptar. Të Erdrenica e Hashim Shalja. Për aty, është edhe një djalosh, që sot është një burë, babë dhe babgjysh. Është Murat Bajraktari, nga Drenasi, i cili po e shef vetën pas shumë e shumë viteve. Po, atëherë jëmë kohë 2-13 vjeqarë, se kjo ka qenë 59. E tani më nuk e kom po këtë fotografi, dhe i pak para luftës. Kër e ka prunë që kjo Nazmija, ma ka të regu, më nuk e kom po. Tani edhe mas lufte më ka dhojnë qizimin, mirë po nuk e kom përdojrë.
nuk e kom parduar, nuk e kom ra. Edhe për më thet aj, hajde, diri që të asoj sharkis, tha se e kompru mi aushit, tha e nuk po di mi ra, tha hajde biri. Tha shpoj nështë asum leona, tha tha, hajde se po, kur ta hiri, tha hajde, hajde, ta se po, ta e rdërnica. Edhe mora unë e pipi, tha jo ki edhe me knu. Vike marë, se isha i ri. Kështu që më patën shti edhe me knua, a ke konga ajo, a veç me i ra, që më shtin me i ra sharkins, nuk e di. Mirë po masanej, ajo më ka shti me i ra që të lis, shka e ndëgjova në traka të, melodit e mi a që fare, unë i kumë ra si fëmi, se kumë pas që më i ra melodive, të vjetra, si kur mishnica u që i bilë, Por si ndodhi që kjo gazetare daneze të jetë në Kosovë dhe si u mbledhën të gjithë pasaj? Në mendojshim që jenë Gjerman, ishin mendojshim ka aj pat lisat, ato ka pas lisat maj nga të shpis që ti nazmis, ishin mendojshim që ato sa jo e pat marë shteti, ja u pat marë këtyne, ishin mendojshim në prond shtetit, ishin mendojshim ato qëto farshatorë, qëto tendat, edhe na shift fmi, i rujshmi edhe gjonë, hadë shkojmë si shino a Gjermant, edhe pi u grohëm na gjonëve atje, po shkojmë, edhe një i glogovcit që i marrë kështë sharkinja që u po aty, a i kështë qu dy sharkinja me javshit aty nëse, ata të bëjshin gjonat vjetra, si Sharkinja, Qitelia, Lahuta, Defa, Shkomat, këty në herë që në kom me tri kom. Krejt ato gjonat që fare i kemi pas për para, e bëjshin edhe incizime tani jetën tonë që fare kemi pas. Birte Traurup, e cila studion të folklorin botror, së bashku me ta Erdrenicën dhe Ashim Shalin, krijuan një libër në 5 gjuhë me këngë folklorike Shqipe. Në vitin 1966, ata shkojnë në Kopenhagë, ku i kanë dhënë 22 koncerte. Në Danimark, në një festival, morëm pjesë 17 shtete, dhe Tahir Drenica, Hashim Shala dhe Qamili Vogël morëm vendin e parë si solistët më të mirë. Por pas vdekje së familjarëve të Muratit në luftë, interpretimit të ti të shkurt në vitin 2002, aj asë njëherë më nuk i ra qiftelis apo sharkis. Kësa here, po e bën për ne dhe ju. Mëndohem mas sa kohë, dikun duhet me ka rrëth 57 vite, që i këmëra sharkisë dhe qitelisë, në musha me përcijën, atëherë kër i këmëra me tash. Mirë po është kohë shumë e mëshë. Kështë pra Murat Bajraktari, që kemi pa para dy jave në e ka sjell ashtu Miloti në story, për mirë që e pas ka gjithë tash edhe sot si duket personazhi i ati dokumentarit Danes.